Ky podcast mundësohet nga Aster Cosmetics, Bora Pharmacy, BioClean, Collagen Superdose, Eptaderm, Luna Farm, Rilastil, Organic, Shëndeti dhe Mirëqenia. Shëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët në episodin e radhës të Glowcast. Unë jam Edita Hyseni, farmaciste dhe specialiste e shkencave kozmetike. Episodin e sotëm do t'ja kushtojmë plotësisht kujdesit parsorë shëndetësor, që është një nga hallkat më të rëndësishme të komplet sistemit shëndetësor në Kosovë. Dhe jo vetëm. Të ftuar për sot do të kemi një person i cili ka punuar në të gjitha fushat e menaxhimit si dhe afër pacientit në komunën e Prishtinës kryeqytet. Ne i filluam me komunën e Prishtinës, por në të ardhmen do ta vazhdojmë edhe me komunat e tjera. I ftuarim për sot, për me cilin do të bisedojmë për shumë aspektet të cilat e prekin shëndetësinë sidomos në komunën e Prishtinës, është doktor Bujar Gashi, specialist i mjekësisë familjare. Doktor, mirë se erdhën në Glowcast. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Kënaqësi shumë e madhe që keni pranuar ftesën dhe jam shumë e lumtur se besoj që kemi me diskutuar shumë çështje të cilat janë me interes të popullatës, të cilat e prekin jetën dhe cilësinë e tyre të përditshme. Kujdesi parsorë shëndetësor është një hallk shumë e rëndësishme për mbarvajtjen e komplet sistemit shëndetësor në përgjithësi. Kur funksionon mirë kujdesi parsorë, funksionojnë edhe krejt hapat e tjera apo hallkat e tjera të cilat varen prej saj. Po te na, njerëzit përvoja jam edhe në terren me pacienta, edhe në banatorë më ka bu me kuptu që nuk e din saktësisht çka ofron, nuk e din funksionin e mjekut familjar, nuk e din as funksionin e qendrave të mjekësisë familjare. Ju keni punuar shumë gjatë në menaxhem, edhe besoj që jeni personi i duhur me informu popullatën pikërisht për këtë çështje. Edita, tash faleminderit për ftesën, dhe është shumë e rëndësishme të kemi biseda të tilla ose podcast të tilla që qytetarët kuptojnë më hollësisht kur kanë kohë me dëgju deklarimet tona rreth asaj se çka ofron kujdesi parsorë shëndetësor në secilin qytet. Po më thakë se tash për klasin për kryeqytetin për Prishtinë, që është qendra më e madhe e të themi ndoshta më thjesht datë gjysma e Kosovës, për shkak se numri i banorëve që jetojnë në kryeqytet është edhe një herë sa është në regjistrimin e popullsisë të vitit të fundit, në regjistrimin e fundit që është për kujdesi shëndetësor në Kosovë organizohet në 3 nivele, që është parsori, dytësori dhe tretësori. E ne sot flasim kryesisht për parsorin, të marrë parasysh që Prishtina nuk i ka fare dytësorin, përveç poliklinikës që nuk e diskutojmë më vonë, sepse mungon spitali i kryeqytetit. E praktikisht kujdesit parsor apo institucioneve të kujdesit parsor i vjen i bërë pak më e madhe se sa ato që i kemi të parabuar me ligj dhe udhëzime administrative. Në pjesë e madhe qytetarëve, sepse kemi punuar në edukim, nuk është që s'kemi punuar gjatë këtyre viteve që qytetarët të dinë dhe të kenë informatën se çka është kujdesi parsor shëndetësor. Të marrë parasysh shtrirjen e institucioneve tona të qendrave të mjekësisë familjare nëpër lagjet e kryeqytetit, ambulancave të mjekësisë familjare nëpër pjesë rurale, nëpër fshatrat e kryeqytetit, jemi munduar që të kemi takime dhe edukime me qytetarët që këto qendra janë kontakti i parë. Dhe mjeku familjar është personi i parë që qytetarët duhet i taku për cilin të problem, përveç rasteve emergjente që normalisht duhet thirrët urgjenca. Dhe qytetarët në vazhdimsi është një vedisim i qytetarëve që me të vërtetë unë jam i kënaqur dhe i falenderoj qytetarët se e kanë kuptuar se kujdesi parsor shëndetësor është shumë i rëndësishëm dhe qytetarët duhet ta vizitojnë të parën mjekun familjar. Këto e vërteton faktin. Para 2 viteve ne kemi bërë një ulëmtim, edhe jo pse kemi dashur të kemi pas plan, por për shkak të kritikave të mëdha që merrnim nga kujdesi tretësor apo nga SHQK, se numri i referimeve në kujdesin tretësor është shumë i madh nga kryeqyteti. Për me demantu, nuk ka fund tjetër po statistikave dhe volontimeve dhe realizum një audit, ku në atë audit në del se 83.6% të rasteve që vizitojnë qendrat e mjekësisë familjare trajtohen në këto qendra. Dhe vetëm ajo përqindje prej 16.7% përsërisht sa vjen, kanë vizituar nivelin tretësor. Do të thonë që është plotësisht e kundërta e asaj që targetoheshin dhe sulmoheshin nga kujdesi tretësor se po referohen. Pastaj kemi dhënë edhe disa shpjegime të tjera, sepse sipas ligjit, në kujdesin parsor duhet të trajtohen apërsisht rreth 80% dhe liria e referimit është deri në 20%, po në kujdesin dytësor. Fakti është se ne s'kemi kujdes dytësor dhe kjo pjesë e qytetarëve të kryeqytetit fatkeqësisht shkon në nivelin tretësor, e që është një diskriminim për qytetarët e kryeqytetit sepse hynë në rand në listat të pritjes në mënyrën e njëjtë në të gjithë banorët e Republikës së Kosovës,
si dashur në qenë ashtu. Qytetarët e kryeqytetit vizitojnë mjekun familjar, marrin tretmanin e duhur sepse ne nuk punojmë vetëm në trajtim, kujdesi parësor në tekstë të veçantë është parandalim, preventiv, këshillës, edukim. Po ne kalojmë përtej asaj për shkak se s'kemi kujdes dytësor. Fakti më i mirë është pandemia, kur u dash të bëjmë qendër të pandemisë në që më kështot më mshit, në mënyrë që të trajtojmë me infuzione, me terapi që fare së shëndetësisë esenciale të kujdesit parësor, përtej asaj që kemi kompetencë, me vetëm qëllim që qytetarët e kryeqytetit mos të shëtiten në spitale të nivelit dytësor, në qendër tretësor, qendrës klinike universitare, ose në spitale private. Unë me theksova në qëllim për një specialist në fillim për të marrë specialist e mjekësisë familjare, se arsëtimi kryesori shumicës pacientëve që e anashkalojnë këtë hap, është po duhem kontrollu specialistin. Mjeku familjar është specialist. Çfarë hapa ka lënë një mjek për me marrë këtë titull? Specialisti i mjekësisë familjare është edukimi i barabartë me gjithë specialistët e tjerë dhe ky titull nuk i është dhënë rastësisht specialistit të mjekësisë familjare. Për me siguru qytetarët që një mjek s'pari kryen fakultetin që zgjat 6 vite në mjekësi dhe të gjithë janë të barabartë dhe pastaj ato orientohen në bazë të prioriteteve të tyre, prirjes së tyre, dëshirës se cili do të jetë specializimi i tyre i preferuar. Disa ndoshta jo nga dëshira, mirë po, kanë pas edhe imponim për shkak se jo çdo herë mjek të përgjithshëm kanë zgjedhur specializimin që kanë dashur. Specialisti i mjekësisë familjare kanë qenë një prej specializimeve më të kërkuara në vitet e vazhdim. Sikur të ishim personvarje dhe të kishim sigurimet shëndetësore, specialisti i mjekësisë familjare do të ishte personi më i kërkuar ose specialisti më i kërkuar, sepse asnjë qytetar nuk mund të vizitojë një specialist të një lëmie tjetër pa u gëzuar specialisti i mjekësisë familjare. Fatkeqësisht, kjo tani nuk ndodh për shkak se qytetarët e kryeqytetit, po edhe të qyteteve tjera, shkojnë në nivelin tretësor pa kaluar fare ka specialisti i mjekësisë familjare dhe kthehemi te përqindja. Kjo e rrit atë përqindjen që SHSPUK-ja mendon se udhëzohen nga kujdesi parësor. Mirë, po kjo nuk është në dorën tonë dhe nuk është për fajin tonë, sepse nuk mundemi ne të kujdesit parësor, as menaxherët, as drejtorët, e as specialistët e mjekësisë familjare, që të shkojnë në SHSPUK dhe t'i kthejnë ata prapa. Mirë, po ata duhet t'i kthejnë në kujdesin parësor dhe kështu rregullohet shumë e thjeshtë. Sikur të kemi sigurime shëndetësore, të kemi një sistem informatik shëndetësor të mirëfillt i cili mbetet për të dëshiruar. Kujdesi parësor shëndetësor në kryeqytet, po edhe në qytete tjera, sigurisht se do të kishte performuar edhe më mirë se them se unë për 10 vite menaxhim sa fan kujdesin parësor, jam shumë i kënaqur me punën që bëjmë, me kualitetin që japin specialistët e mjekësisë familjare, mjekët e përgjithshëm, sektori i stomatologjisë, vaksinimi i laboratorit dhe sektorët e tjera. Për shkak se është bërë një punë e mirë, është krijuar një sistem. Në kujdesin parësor shëndetësor nuk nevojitet çdo herë që të jetë një menaxher ose një drejtor me shkop në dorë për me ecë punë mirë. Edhe një muj mos me pas menaxhment, është sistemi dhe kujdesi shëndetësor parësor në kryeqytet funksionon ashtu siç ka funksionuar gjithmonë. Me qenë se nga si populli me shumë prirën më lamhu, unë kisha dashur me shfrytëzua scenarish me përmend disa elemente shumë pozitive që s'kam pasur asnjë ndoshta mi ofon personalisht kanë një pacientë të qendra mjekësisë familjare numër 6 në Bregdjellit. Përveç se kam qenë si paciente, kam punuar edhe në Tiranë dhe po mund me pa transformimin e qendrave të mjekësisë familjare në Krit Prishtinë, që ka qenë edhe që janë tash. Është një dallim shumë i madh me ato paraprakisht, po sjellja e mjekëve, infermierëve dhe krejt stafit që më FX është e shkëlqyeshme. E di që kur kam qenë nervoze dhe nuk muj më shku me thon faleminderit shumë, por shfrytëzoj rastin tash me i falenderu. Po tash me këtë rast shfaqet një problem tjetër. Krejt po dojnë më shumë në Bregdjellit. Qysh me menaxhu pse shkojnë banorët e një lagje të një qendër, ashtë ndaluar me shumë qendrën e mjekësisë familjare tjetër. Do me shtu diçka të pyetja tjetër pastaj. Okej. Kjo. Harrova të përmend një fakt, që ne kemi fuqizuar specialistin e mjekësisë familjare. Të marrë parasysh që specialistin e mjekësisë familjare përveç se të mbeta borxh, përveç studimeve të specializimit që kanë 3 vjet specializim, e që i bie që të kryejnë 3 deri në 6 muaj në secilën klinikë të qendrës klinike universitare. Dhe provimi specialistik i mjekësisë familjare është ndër provimet më të rënda, që këta specialistë duhet shumë të punojnë, duhet shumë të mësojnë për me përfundu këtë specializim. Dhe është vetëm specializim i akredituar ndërkombëtarisht nga ORCGB-ja undër, ta kemi parasysh. Sa i përket qendrës mjekësisë familjare dhe qendrave të mjekësisë familjare në përgjithësi kanë treguar një performancë mirë të gjithë, të filluar nga higjienistët, sigurimi, infermierët, mjekët dhe të gjithë ata që punojnë këto institucione,
për shkak se jemi munduar të gjithë si ekip, sepse unë kam një ekip shumë gjerë që kanë punuar për 10 vite. Nuk punohet i vetëm. Kjo ekip ka treguar një punë të mirë dhe ka vënë një edukim shumë të mirë. Ne kemi punuar shumë me komunikimin, sepse çelësi i suksesit dhe besimi i pacientit fillon me takimin e parë dhe me buzëqeshjen e parë që i jepet në sportel dhe pritjen e parë që bën. Kot e ke trajtuar, kot janë duhet me shërum nëse komunikimi nuk ekziston. Ne kemi punuar shumë këtë punë, të qenë si jam edhe ligjërues në kolegj. Ne kemi punuar shumë këtë çështje që komunikimin ta rregullojmë, sepse ka qenë në bazë të auditeve dhe volontimeve kemi pasë aty kemi një ngjecje. Jam mjek shumë mirë, infermier shumë mirë, bëjnë trajtime, mirë, po para disa viteve, ndoshta themi 7-8 viteve, ka çalu dikun komunikimi qysh në takimin e parë. Po dalem të problemi tjetër dhe ku ka çalu, se ku banon, pyetja parë ndoshta ju ka pasur spitalit ku banon. Për faktin se ju gjithë mundet me u trajtuar në qendër. Ti e bëre pyetjen shumë mirë. Krejt dojnë me shku në Kodër Diellit, krejt dojnë me shku në që ka më thënë qendër, krejt dojnë me shku në Ulpian, po s'mundet. Ne i kemi 17 qendrat njësisë familjare dhe që ka më thënë. Dhe që janë të ndame në basë të zonave dhe në basë të statistikave të numrit banorëve që ekzistojnë në ato qendra. Udhëzimi administrativ 03/2024 për bashkëpagesën të zonimin e rregullon shumë qartë. Secili banor i kësaj zone e ka obligim që shërbimet e tij të merr në zonën e tij ku është e qartë është harta e ekspozuar në atë qendër me rrugë të cilat i përkojnë asaj qendre. Çdo banor i cili kërkon shërbim në qendrën e cila nuk është e tij, duhet paguajë një pagesë shtesë, sepse këtë e rregullon ligji dhe rregullon udhëzimi administrativ që bie mbi barën e punëtorëve shëndetësor sepse shpesh qortohen, shpesh ndoshta edhe ofendohen sepse janë banori i kryeqytetit dhe shërbimin mund ta marrë ku të du. Po, mundesh me marrë shërbimin emergjent me cilin do qendër, kudo që t'jesh edhe nëse si banori i kryeqytetit fare. Mirë, po shërbimet e planifikuara duhet të merren në qendrën në të cilën i takon zona ku banon në bazë të rrugës të adresës së tij personale. Nëse nuk gaboj pagesa është 5 euro, nëse nuk i lajës. Do të me përmend sepse janë çmime të ndryshme, po ashtu është. A është mjaftueshëm 5 euro me ndalu mos më mbi popullon të themi një qendër e caktuar me mjekësisë familjare, se më duket pak. Unë nuk mendoj që qëllimi edhe i udhëzimit administrativ as i joni është që të dëmtohet qytetari. Qëllimi është dedisimi. Jo që ato 5 euro ndikojnë në buxhetin e komunës Prishtinës, absolutisht jo, sepse pagesat cilat bëhen të hyrat vetanake prej shërbimeve shëndetësore, të çdo lëmie që ekziston në kujdesin parësor, të fillu prej radiologjisë, ekzaminimeve, laboratorit, vizitave mjekësore, është simbolik. Ta them simbolik. Ne të hyra brenda një viti marrin diku rreth 400.000 deri 450.000 euro. Ka që është buxheti që marrin qytetarëve. I kemi 3.500.000 shërbime në det. Nëse për të kthejnë në vlerë monetare, i bie diku rreth 11 cent në shërbim. E them, me shumë përgjegjësi dhe kompetencë është simbolike. Çmimi që është caktuar në udhëzimin administrativ për bashkëpagesa, që është udhëzimi në nivel qendror, s'është jo në përqenie zbatojmë, dhe ne punojmë në bazë të ligjit për shëndetësi dhe udhëzimeve administrative, sepse është vetë një formë për me funksionu, nuk është për me mbledh të ardhurë, as nuk është për me dëmtuar qytetarin, është për me vëdësuar qytetarin se ai duhet shërbimet të merr në lagjin e tij. Por këtë i siguroj të gjithë qytetarët e kryeqytetit se secili mjek, secili specialist i mjekësisë familjare, në cilën do qendër, është i barabartë për nga kualifikimi, secili infermier është i barabartë për nga kualifikimi, sepse disa qytetarë mendojnë se e përmend qendrën në Kotën e Diellit ose qendrën kryesore të mjekësisë familjare se janë mjekë më mirë, se janë infermierët më të mirë. Jo. Në përgjithësi distribuohen dhe shkojnë në qendrat të gjithë infermierët që kanë një përgatitje të njëjtë. Mbi 99% e infermierëve janë me fakultet, janë më bachelor. Në ta kemi parasysh se përgatitja profesionale e tyre dhe përvoja është e njëjtë në secilin qendër. Pikërisht do ashta me cekë thonë që nëse një qendër mjekësisë familjare është e re, në një lagje të re, kjo nuk kupton që ndërtesa është e re, jo që mjekët janë të ri. Mjekët janë njëjtë vision të distribu, ndoshta janë të përfshi një territor pak më gjon, po mjekët janë të njëjtit ata që kanë qenë edhe në këto qendrat e vjetra se veç ndërtesa është e re, nuk do me thonë që pse është një qendër mjekësisë familjare e re, kualiteti ka më qenë më i ulët dhe kjo është edhe njëra prej pikave që un kam pas shumë dëshirë që njerëzit me kuptu, me u bind, se ju e dini që psiqika ndikon shumë nëse shkon te një mjek që nuk i beson e merr një ilaç që nuk beson, as rezultati s'ka më qenë i kënaqshëm, kështu që qytetarët e Prishtinës duhet me u bind që shërbimi në secilën qendër është i njëjti. Unë e ceka Kodrën e Diellit pse jam unë aty dhe kam pas rast ndoshta unë personalisht po unë besoj që shërbimi është i njëjti në të gjitha qendrat në Prishtinë.
Shembulli më konkret është për atë që është qendra mjekësisë familjare në Vetërnik, e cila është ndërtuar para 2 viteve, ku qendra është e re, infrastruktura është e re, mirë po punonjësit shëndetësor dhe stafi mbështetës janë nga qendra tjera. Domethënë janë staf të cilët kanë punuar në qendra tjera dhe tani janë vendosur në qendrën e mjekësisë familjare në Vetërnik. Problemi tjetër ekziston me numrin e punëtorëve shëndetësor, të cilët punojnë që nga pas lufta në kujdesin parësor shëndetësor, e që është 881 e që nuk ka ndryshuar asnjëherë, së bashku kujdesi parësor shëndetësor, së bashku me urgjencën dhe drejtorinë e shëndetësisë, e para 2 viteve niveli qendror ka ndarë 299 numra për gjithë Kosovën përveç Prishtinës, përveç kryeqytetit, e që në këtë rast kryeqyteti është dëmtuar. Sipas regjistrimit të vitit 2019, kryeqyteti ka pasur rreth 196.000 banor. Sa i përket grantit specifik, është normale numri i punëtorëve shëndetësor që e kemi me atë numër të popullsisë. Mirë po, dihet botërisht që në kryeqytet jetojnë edhe po aq banor dhe këta banor që nuk janë banor të regjistruar të kryeqytetit, janë banor të qyteteve tjera, po kanë shtëpia dhe kanë banesa në kryeqytet dhe janë të regjistruar në qytetet e tyre, ku granti specifik për shëndetësi shkon në qytetet tjera jo në kryeqytet, mirë po shërbimet i marrin te ne. Jemi munduar në forma të ndryshme statistikore që të bindim nivelin qendror se ne kemi më shumë banor dhe japim më shumë shërbime, mirë po asnjëherë gjithmonë ka ngesur ose ka hasur në veshjen e shurdhët të nivelit qendror dhe asnjëherë nuk jemi ndihmuar me numër të punëtorëve shëndetësor. Si fakt, 3.500.000 shërbime dhe 1.300.000 deri 1.500.000 vizita që realizohen çdo vit, i bie që nëse e kemi vetëm këtë numër të punëtorëve, të banorëve të kryeqytetit, i bie që të kenë rreth 6 vizita brenda vitit dhe 16.7 shërbime që nuk qëndron, për shkak se numri i banorëve që marrin shërbime që janë banorë të kryeqytetit është më i madh dhe marrin shërbime në kryeqytet. Kështu që nuk mundemi shumë me kërku, edhe pse tash jam krenar me cilëtetin që ofrojnë. Mirë po në disa qendra të mbi ngarkuara, siç e përmendët, qendra mjekësisë familjare Bregu i Diellit, qendra mjekësisë familjare numër 5 në Ulpian Dardani, QKMF-ja, janë qendra të mbi ngarkuara ku në sezona të caktuara një mjek mund të ketë deri në 60 vizita. E si mund t'i kërkosh për 6 orë gjys ose 7 orë një mjeku me 60 vizita, këtë edhe kualitet, ku një vizitë nuk mund të zgjatë më shumë se 5-6 minuta. Gjatë kohës që kam qenë studente, rregulli ka qenë që për me ofru shërbime kualitative, një mjek mund të pranojë në ditë deri në 20 pacient. A vlen ende ky rregull? 25 parashihet me konceptin e mjekësisë familjare që të jetë komod, të ketë cilësi, të ketë kualitet dhe të ketë mundësi mjeku familjar, sepse duhen 10 deri në 14 minuta për një vizitë cilësore, sepse nuk mundesh me thonë mirë dita, si je, ditën e mirë. Mirë po duhet pacienti me ul, sepse është një rregull në shëndetësi. Specialisti i mjekësisë familjare është i prirur të dëgjoj, të hulumtoj, të diagnostifikoj dhe të trajtoj apo të udhëzoj. Nuk mund të kryhet për 5 minuta krejt kjo për me pas një vizitë kualitative, dhe ai banor, dhe ai qytetar që viziton të ketë dëshirën ta vizitoj prapë atë mjek. Duhet kohë për me pas kualitet. Problemi tjetër ekziston që rreth 2 vite ka filluar përpilimi i listës banor pacient, e cila kish me zgjidh këtë problem. Dhe kam qenë njëri prej iniciatorëve dhe kam qenë pjesë e grupit monitorues në nivel vendi, bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, për me formu listën banor pacient. Banor mjek. Fatkeqësisht, edhe sot e kësaj dite, nëse hyn në Kosova, klikon te shëndetësia, të dalin vetëm 2 qendra. Qendra mjekësisë familjare numër 5 në Dardani dhe qendra mjekësisë familjare numër 6 në Kodrën e Diellit, që kanë qenë qendra në pilot projekt para se me fillu projekti kryesor. Dhe ka mbet për çështje teknike të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Sistemit Informativ Shëndetësor, që nuk kanë pas mundësi me i fut edhe qendra tjera në sistem, ku një banor i cili s'do lagje, po e marrim Dardanis, për me zgjedh Dardanin dhe për me zgjedh mjekun e tij. Nëse kish me funksionu kjo, atëherë numri mjekëve ekzistues që është, të gjithë banorët do të zgjidhin mjekun e tyre dhe ata që mbesin do të jenë të mjaftueshme argumente për me dërguar në nivelin qendror edhe me ju tregu që s'ka më mjek. Domethënë duhet me rrit numrin e mjekëve dhe infermierëve për me regjistruar dhe banorët e tjerë. Me gjithë respektin dhe gjithë mjekëve, e kemi vrejtë që edhe në qendrat e mjekësisë familjare, po edhe në për spitale, tek një mjek është randi me shumë pacienta dhe tek mjeku tjetër ka shumë pak. A paguhen mjekët sipas performancës, a paguhet një siguraj që i ka pas 10 pacienta, siguraj që i ka pas 50? Prapë kthehemi te sigurimit shëndetësore. Fatkeqësisht po. Domethënë pavarësisht se një mjek ai ka 60 vizita brenda 6 orë gjys, apo i ka 20 vizita, pagesa është e njëjtë. Ne kemi shkuar përtej kësaj. Kur pacientët vinë në sportel, ndarja e pacientëve bëhet në mënyrë proporcionale dhe jo me ngarkesë. Përveç rasteve specifike kur një pacient ose një banor i lyp me do e mos X mjekun.
Domethënë edhe nuk don me u vizitu dikun tjetër. Përndryshe pjesa tjetër e banorëve ose pacientave shpërndahet në mënyrë racionale që të gjithë mjekët kenë një numër proporcional. Dhe kemi arrit deri diku që ta zbusim që mos të ketë diferenca të mëdha. Domethënë ku një mjek familjar të ketë 60 e tjetri 20, mund të ketë një 60 tjetri 50, po jo diferenca të mëdha në mes prej mjekut në mjek. A kam të drejtë si pacienti me zgjedhë të cili mjek po du me u kontrollu, a ma lejon ligji këto? Është e drejtë ligjore secilit qytetar që të zgjedhë mjekun e tij. Asnjëherë nuk mundet me ju imponu mjeku, përveç nëse ai mjek cilin e zgjedh nuk është në punë ose për çështje të tjera mungon atë ditë ose është pushim vjetor mjekësor. Përndryshe qytetari ka të drejtën e votës që të zgjedhë mjekun e tij familjar, pavarësisht që nuk e kemi listën banor mjek. Përzgjedhja e mjekut familjar është një proces në progres i cili ka filluar shumë herët, por s'ka përfunduar ende. A e kanë limituar mjekët numrin e pacientëve që mundin me i pranu? Është numër i caktuar, domethënë sipas ligjit të udhëzimit administrativ që është përpiluar dhe planit veprimit, një mjek në listën e tij që do të jetë online do të ketë 2000 banor, në vendet cilat ose në qytetet cilat ky numër nuk mjafton, mund të rritet deri në 2500, po jo më shumë se 2500 për një mjek. Në momentin që arrihet plotësimi i listës, 2500 banor kanë zgjedhur një mjek, atëra ai mjek fshihet nga mundësia e klikimit ose mundësia e përzgjedhjes dhe vazhdojnë të mjeku tjetër. Kjo është bërë që të krijohet prapa ai balanci që mos mbetet asnjë mjek pa numrin e banorëve, sepse sikur të jetë ky numër i pakufishëm, sigurisht se dikush do të mbetet. Kjo e rrit kualitetin, kjo e rrit angazhimin e mjekëve që të punojnë më shumë me pacientin, sepse marketingu më i mirë është pacienti tjetër që të zgjedhin mjekun dhe këta mjek të kenë numrin e banorëve të mjaftueshëm që të mund të marrin paga dhe të marrin pagesa shtesë anvarësisht prej numrit vizitave që i bëjnë. Fatkeqësisht unë fatmirësisht e kam një mendim tjetër si kisha me vepruar në të ardhmen, nëse do të bëhet lista banor mjek, atë mjek i cili do të ketë vizita më pak do ta kisha paguar më shumë, sepse do të kisha nxitur aktivitetin e mjekut që të punoj shumë në preventiv, në parandalim, në edukim të popullatës që ata qytetar, ata 2500 banor që i takojnë atij mjeku mos të kenë nevojë me shku te mjeku fare. Dhe ky është qëllimi i konceptit mjekësisë familjare. Pjesë shumë e rëndësishme e trajtimit të një pacienti është diagnostifikimi, kur është fjala për diagnostifikimin, analizat e kanë një rol shumë të rëndësishëm. Si paciente kur kam shku, është dashur që sot me marr udhëzimin edhe me marrë numër e mandej nesër me shku me krye analizën e mos flasim për analizat e gjendjes tiroide që duhet me caktu një termin edhe me prit disa kohë. Në këtë rast njëri duhet me marrë 2 ditë pushim për të njëjtën punë edhe njëkohësisht kur është smut me zipret me ditë çka ka edhe me vazhdu me trajtimin e matutjeshëm. A ka mundësi që të ardhmen e afërt me u eliminu kjo edhe analizat me u bë brenda ditës që ke shku? Nuk e di kur ke qenë herën e fundit për realizimin e analizave, më shumë se 2 vite, ka një vit e gjysmë ndoshta, nuk e di sakt, që shumica kemi rrit gamën e analizave laboratorike, të përfshi edhe hormonet edhe HbA1c edhe hormonet e tjera, që janë në gamën e analizave tjera që kanë qenë, dhe tani nuk ki nevojë për termin, as ki nevojë me caktu fare termin, sepse këto analiza laboratorike janë dislokuar edhe në qendra tjera. Tash hormonet mundesh me realizu edhe në QMF5 në Dardani, edhe në QMF6 në Kodrën e Diellit, edhe në QMF4 në Xhemajlëvesh apo Temedresa, që është, domethënë janë edhe QMF normalisht, domethënë janë 4 qendra të cilat realizojnë edhe hormonet, analizat laboratorike, e që fare nuk ke nevojë për me prit një ditë ose me caktu termin për realizimin e këtyre analizave laboratorike. Ne për 2 vite kemi edhe të fishuar numrin e analizave laboratorike ose shërbimeve laboratorike, të rrit stafin dhe të disloku analizat laboratorike. Tash nuk kemi as rend të madh edhe në QMF, sepse më herët pjesa më e madhe e qytetarëve dhe të zonave tjera është dashur me orën QMF, me caktu një termin dhe me realizu T3, T4, TSH ose PSH, hormonin prostatik ose HbA1c, tash janë në qendrat më të mëdha e do të tentojmë në të ardhmen që të shtrim edhe në qendrat tjera, në mënyrë që edhe ata qytetarë të qendrave tjera të kenë mundësinë në qendrat e tyre të realizojnë analizat laboratorike të gjitha që i realizojnë. Mirë, po kjo shkon hap pas hapi për shkak se duhet staf, duhet aparatura, duhet blerja aparaturave të reja dhe reagens normalisht për realizimin. Po këto janë të arriturat e 2 viteve të fundit, kështu që kur do mundesh me shku në Kodrën e Diellit dhe nuk ke nevojë me prit me caktu termin për ditën tjetër për me realizu analizat. Dallimi i qendrës mjekësisë familjare me qendrën kryesore mjekësisë familjare. Është dallim shumë i vogël, praktikisht shumë e bëjnë këtë pyetje. Qendra kryesore e mjekësisë familjare është një qendër më e madhe. E pse është qendër kryesore? Sepse i menaxhon të gjitha qendrat. Është qendër menaxhuese, shefi i qendrave.
është administrata, është drejtoria dhe administrata. Normalisht ne qendrën kryesore të mjekësisë familjare janë edhe njësitë e saj, edhe këto që na kanë mbetur me udhëzimin administrativ, që është njësia e pediatrisë, njësia e ginekologjisë, vaksinimi qendror, laboratori qendror, administrata, autoparku, shërbimet teknike, janë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, për ata e ka emrin qendra e mjekësisë familjare, po të gjitha shërbimet tjera mjekësore janë të njëjta si në çdo qendër tjetër. Mangësi e qendrës kryesore të mjekësisë familjare se ka shërbimin stomatologjik, e që të gjitha qendrat tjera të mjekësisë familjare e kanë shërbimin stomatologjik. Një tjetër ankesë e imja si paciente është edhe fotografime të ndryshme apo rentgeni. Mu njëherë më ka dashur me shku deri në qendrën e mjekësisë familjare numër 5 në Lpijan për me kryer një fotografi, me cili realisht u kry shumë shpejt, po unë paraprakisht kesh e preokupuar që ndoshta ka më marrë shumë kohë. A ka më zgjeru ky shërbim edhe në qendrat e tjera të mjekësisë familjare ajo? Në bazë të statistikave që i kemi dhe ato që realizojmë tani, shërbimin e radiologjisë e kemi në 3 qendra. Në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, që është njësia e radiologjisë, në qendrën e mjekësisë familjare në Ulpijan Dardani QMF5 dhe në qendrën e mjekësisë familjare në Veternik qendra më e re. Domethënë kemi 3 njësi të radiologjisë. Statistikisht, për momentin nuk kemi nevojë me pas një qendër tjetër, në bazë të numrit të shërbimeve që kërkohen nga qytetarët. Sigurisht se ko pas koha ose pas një viti do të ketë nevojë për rritje, dhe atëherë do të shohim në aspektin gjeografik se cila qendër do të jetë më e përshtatshme që të ketë edhe shërbimin radiologjik të katërt, ku mund të kemi radiologjinë konvencionale, mamografinë, ultrazërin e të tjera. Siguria e mjekëve në qendrat e mjekësisë familjare. Unë kam pas rastin si banatore, po ashtu edhe kur kam shku në qendrat e mjekësisë familjare, me pa shumë persona që kanë varësi nga substancat narkotike, që vinë edhe kërkojnë substanca ndryshme. Po në QMF kërkojnë pak vëndshëm edhe kërkojnë injektime ndryshme. Kush i mbron mjekët që punojnë në qendrat e mjekësisë familjare? Fatkeqësisht nuk kemi ndonjë mbrojtje. Në për gjitha qendrat ekziston vetëm një sigurim fizik, domethënë që është një person, i cili krejt atë që mundet me bë është njoftimin e policisë ose thirrjen e policisë, atë cilët shfrytëzoj rastin t'i falenderoj sepse janë shumë të shpejtë dhe çdo herë kemi brenda pak minutave në institucionet tona dhe bashkëpunimi është i jashtëzakonshëm me nivelin e sigurisë. Mirë po sa i përket sigurimit fizik, tash llogaritën në qendrën kryesore të mjekësisë familjare punojnë rreth 150 punonjës se kemi një sigurim fizik. Domethënë mbrojtja është modeste ose simbolike, është vetëm sa për të njoftuar policinë e Kosovës, jo diçka tjetër. Cilat qendra të mjekësisë familjare në Prishtinë kanë kujdestari? Janë 3 qendra të mjekësisë familjare të cilat kanë kujdestari. Kto që përmenda pak më herët është qendra kryesore e mjekësisë familjare, qendra mjekësisë familjare numër 5 në Dardani Ulpijan dhe qendra mjekësisë familjare numër 4 në Xhemalivish. Sipas konceptit mjekësisë familjare nuk janë të nevojshme dhe s'janë të parapame. Mirë po atë që thash në fillim, kryeqyteti nuk ka spitalin e qytetit, nuk e ka një emergjencë cila do të ishte 24 orë dhe të jetë në shërbim qytetarëve. Sepse sipas konceptit mjekësisë familjare, specialisti i mjekësisë familjare punën e ka 8 orëshe, 7-15 ose 8-16 dhe pas kësaj kohe nuk parashihet të ketë mjek familjar dhe të ketë institucione. Pas orës 16 parashihen vetëm emergjencat. Mirë po, fatkeqësisht në kryeqytet ne do të vazhdojmë edhe disa vite kështu, sepse nuk e kemi spitalin e kryeqytetit. Shpresojmë që në 4 vitet e ardhshme të ketë ndërtimi i cili është i projektuar, është i kaluar në të gjitha fazat, lokacioni është i vendosur, domethënë vetëm të fillojmë punimet dhe ta kemi brenda 4 viteve spitalin, atëherë sigurisht se do të punojmë në një orar tjetër dhe qytetarët e kryeqytetit do ta kenë të qartë dhe do ta kenë zgjidhjen e tyre për secilin shërbim. Kompetencë kujt është furnizimi i qendrave të mjekësive familjare me barna, e komunës a e nivelit qendror? Jo vetëm e QMF-s, po të gjitha qendrat të mjekësisë familjare dhe të gjitha niveleve është kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë, përkatësisht dikasterit farmaceutik në Ministrinë e Shëndetësisë sipas listës esenciale, e cila është ndome për secilin kujdes. E thash pak më herët kur e përmenda pandeminë. Në listën esenciale të kujdesit varësor është përcaktuar se cilat barna munden me u përdor dhe cilat barna hipen edhe në barnatorët tona ku qytetarët munden me i marr pa parë. Domethënë me recetë mjekut janë të përcaktuar. Është kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë. Fatkeqësisht që sa vite jam në menaxhim, asnjëherë nuk e kemi pas 100% furnizimin. Ka qenë një furnizim gjysmak, e që detyrimisht komuna e Prishtinës është dashur të ketë së paku një kontratë ose 2 kontrata vetanake për mbulueshmërinë e mungesave që vijnë nga lista esenciale e Ministrisë së Shëndetësisë. Deri tani nuk kemi pas probleme, sepse ligjërisht ne nuk mund të furnizohemi nga kontratat vetanake pa përfunduar porosia dhe pa u kthy përgjigjja nga Ministria e Shëndetësisë. Atëherë mungesat që kanë qenë, ne kemi bërë kërkesën te operatori ekonomik privat për me na furnizu me barnat edhe materialin shpenzues cilat kanë munguar në listë. Vitin e fundit ka ndryshuar forma e furnizimit,
Kemi pas çdo muaj furnizimin, tani kemi në 4 periudha vjetore, e cila na ka shkaktu pak të lashe, sinqerisht për shkak të hapësirave që i kemi, sepse mundesh me u furnizu me tretje fiziologjike me sasi shumë të madhe për 3 muaj, e që janë zonë hapësirat, mirë po do të bëjmë zgjedhje në të ardhmen edhe për këto që të kemi një depo farmaceutike më të madhe në një lokacion tjetër më të mirë. A ka farmacistë në për qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë? Jo, farmacisti kemi 2, është përgjegjësi depos farmaceutike dhe farmacisti që është në barnatoren qendrore. Të e marrë parasysh se dhe ligji për farmacit nuk ka përfunduar në plotësim ndryshim, nuk e dim se si do të jetë ai në të ardhmen, veç më po varësisht prej ligjit farmaceutik që do të jetë vitin e ardhshëm sigurisht, atëherë do të vendoset se si do të veprohet. Në për qendrat e mjekësisë familjare kemi barnatore portative ku nuk shpërndohen barna pacientëve me recetë përveç terapisë e cila jepet, ajo është në menaxhimin e infermierit ose infermierës përgjegjëse në atë qendër, dhe deri tani nuk kemi pas problem në këtë drejtim, mbikëqyrjet nga të 2 farmacistët dhe teknikët e farmacisë që i kemi në barnatoren qendrore në QKMF. Do me thonë pranimi i banave bëhet prej infermierët? Shefi ose përgjegjësi i barnatores qendrore dhe infermierët përgjegjësi i depos së barnatores qendrore i furnizojnë në mënyrë sistematike dhe kanë sistemin e menaxhimit farmaceutik që funksionon si sistem atëherë kur funksionon, furnizohet në mënyrë elektronike, bartën, janë ekipet e posaçme të cilët bartin barnat në mënyrë të kujdesshme deri në qendrën e mjekësisë familjare dhe ato përdoren për trajtim të pacientëve, jo për shërbim të pacientëve, mirë po vetëm për trajtim brenda institucionit të qendrës mjekësisë familjare. Kush kualifikohet me pranu bana falas nga QKMF-ja? Barna falas nga QKMF është një sistem i donacioneve. E keni fjalën kush merr pacientët, të gjithë pacientët, absolutisht të gjitha barnat të cilat janë në barnatoren tonë, qoftë nga Ministria e Shëndetësisë, qoftë nga operatorët ekonomik, ato janë në barnatoren qendrore dhe secili qytetar dhe secili pacient mundet me u furnizu me barna, ai duhet të ketë një recetë nga mjeku, nga specialisti i mjekësisë familjare dhe me atë recetë të vizitoj barnatoren dhe të merr barnat në mënyrën e duhur pa pas nevojë të kualifikohet të ketë kritere se kush mundet ose jo. Kohëve të fundit, në për qendrat e mjekësisë familjare kanë filluar më shkruajt recetat në kompjuter, që po na lehtëson punën neve farmacistëve se pe kemi më lehtë me kuptuar shkrimin, se kemi pas gjithmonë probleme me kuptuar çka kanë shkruajt. Po tash po dal problemi tjetër me inspektoratin, se zakonisht po i çojnë ka 2 kopja, inspektorat po kërkojnë që na me nal recetën mos më japin hiç pacientit asnjë në kopje, sidomos për ushqyala për antibiotike dhe për psikotrope. Pacientat insistojnë me pas një kopje për shkak disa prej tyre për shkak të sigurimit, e disa prej tyre thjesht vojnë me ditë çka kanë përdorur. Kjo masari është një barkë që nuk i takon as pak farmacistit, se ka mjaftueshëm obligime për me shku ekstra dhe qëta. Qysh me zgjidh këtë çështje? Kur vinë inspektorat, i thonë që bëni presion në Ministrinë e Shëndetësisë sistemin informativ shëndetësor që të rregullojnë sistemin. Do të ishte zgjidhja më e mirë, edhe atë që mendoj që në vazhdim do ta rregullojmë. Le të jetë sistemi kur mjeku në sistemin e tij e shënon recetën dhe pacienti s'ka fare nevojë me marrë recetën në dorë. Njëherë mirë duhet i hekim letrat. Jemi të punu si në kohën e gurit me receta. Këtë kam thënë disa herë. Dhe është problematika kryesore ku punëtor shëndetësor në institucionet tona mundohen dhe dyfishojnë punën e tyre. Nëse ti sot shkon në sportel, kanë me t'i marrë shënimet, me i shënu në protokoll, kanë me i fut në sistem kur punon sistemi, keme shku te mjeku, me kry vizitën, me ardhë te sporteli, me marrë raportin, me u kthy te mjeku me vulo. Se kam kërku edhe në nënshkrimin digital që sa vite dhe nuk realizohet. Tash kur shkon te mjeku, pacienti tjetër ka hyrë, dush me pengu mjekun, me ta vulosë recetën edhe me dalë. Ne s'kemi nevojë më për receta. Bota edhe Evropa ka dekada që i kanë hiq letrat prej dore. Ne sot e kësaj dite punojmë ende me letra. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe, i mundojmë punëtor shëndetësor, e malltretojmë pacientin. Llogaritë tjetra ku obligohemi nga niveli qendror dhe nga inspektorati farmaceutik që pacientët që marrin insulina, që janë me diabet insulinovartës, duhet me shku te mjeku në qendrën e tyre, secilin muaj me përshkruar recetën, me marrë recetën fizike, me ardhur barnatorët e na me marrë insulinën. Unë kam kërkuar se janë kartelat, kanë kartelat e veçanta secili pacient ku shënohen dhe në barnatore tekniku i farmacisë dhe farmacisti secilin herë që furnizohet ja shënon në kartel. Nuk kemi nevojë ato receta fizike. Prap s'kam pranuar, prap duhet gjetur një zgjidhje dhe unë ju kam premtuar qytetarëve të kryeqytetit se për pak muaj do ta zgjidhim këtë problem, do ta gjejmë një zgjidhje që këta qytetarë mos të kenë nevojë secilin muaj të shkojnë në institucione, në qendrën mjekësisë familjare, të marrin recetën, t'i humbin 2 ditë atë çete për me shku me marr insulinat, të cilën insulin kanë me marr tër jetën.
Problemi është se ai recetë duhet me marr vetëm atëherë kur ndryshojnë dozat e insulinës, po jo nëse doza e insulinës është ajo që është në kontinuitet. Një prej momenteve më të shpruese në karrierën tam ka qenë kur është tërheqë ligji për orarin e banatorave. Pse u vërzut? Nuk e di, nuk ka qenë kompetencë imja. Jo, absolut jo, unë kam qenë drejtori që KMF-s atë kohë. Ka qenë një iniciativë, mendoj që nuk ka qenë iniciativë e keqe, po ajo duhet me u trajtu, duhet me u diskutu, duhet me u mbledh të gjithë farmacistët ose oda e farmacistëve dhe të gjendet një zgjidhje. Sepse ka pas probleme edhe në atë formë, ka probleme edhe tani si është. Për shkak se disa bërnatore ka pas ankesa dhe ka sot asoj dita ankesa, sepse nuk e kanë përfitimet e mjaftueshme për shkak të orarit të disa bërnatoreve të cilat janë gjithmonë. Për me balansu, ndoshta duhet me ul edhe me diskutu që të ketë një orar i cili do t'ju përshtatet shumicës, po asnjëherë nuk do t'ju përshtatet të gjithëve. Përderisa krejt qytetet e mëdha në botë që kanë miliona banor po mundin të funksionojnë me orar të caktuar banatorëve, pse nuk mundet Prishtina që i ka 200.000 banor. Në pandemi e kemi dëshmuar që kjo mundet me funksionu sepse për një periudhë të shkurtë kemi pasur orare miq deri në orën 5, pazari nuk përzoglu për asnjë cent sepse njerëzit e kanë ditë që mbyllet ora 5 dhe kanë ardhur para orës 5 me blej. Këtu ka qenë problemi të disa persona që mësuan me jetu banatore me fëmijë, me gjyshe, me krejt dhe atyre nuk do pëlqejë sepse u shpërnda shitja pak më shumë në mënyrë proporcionale mbasi që filloi zbatimi i orarit banatorëve. A ka gjë sa me u rregullu kjo në termin allafrit për shkak se është pa mundur me ofru shërbime cilësore nëse ka punë në shtetin një. Kjo ndikon edhe në shëndetin e personave që punojnë banatore, po ndikon edhe në cilësinë e shërbimeve tek pacientit. Fatkeqësia e madhe është se institucionet tona, sidomos nivelit tretësor, ka mungesë të barnave në institucionet të tyre. Sikur secili institucion kish me pas barna emergjente të mjaftueshme, atëherë me të vërtetë kishte me qenë urgjencë. Dhe për barna të tjera, qytetari do të kishte pas mundësi me gjetë zgjidhje kudo. Pajtona me ato se duhet ketë kur Lipjani, Vushtrria, qytetet vogla kanë arrit me bë para 10 viteve orarin e kujdestarisë dhe renditjen e tyre, pse s'mundet kryeqyteti. Ne e dim që kryeqyteti është më i gjerë, është numri banorëve më i madh, numri banatorëve 270 sa është diçka tjetër, është nivel tjetër, mirë po nuk do të thotë se s'mundet mu realizu. Vetëm se aktorët kryesor duhet e ulen, duhet formohen grupe punuese kredibile që kanë vullnet për me realizu këtë çështje. Dhe mendoj se do të ketë zgjidhje dhe secili qytetar, secili banor dhe secili farmacist e pronar banatore do të jetë i kënaqur. Unë mendoj që kur është fjala për vendimarrje, nuk duhet me lënë me vendosat ata persona të cilat nuk kanë kontakt drejt për drejt me pacientin. Unë e kam provu pothuajse gjitha sferat e sistemit farmaceutik, vish në prodhim s'kam punu, edhe mendoj që farmacistat e vërtetë janë ata që dalin pacientit përpara. Por që ata kur është fjala me marrë vendime duhet të pakta 90% me qenë i përfaqësuar prej tëne. E jo prej pronarëve depove që merren të nditën me kalkulime, me marzha, me aksione. Njëjtë është edhe te oda e farmacistëve të Kosovës që me shtra fjala që ja kuptoj as funksionin, po në zgjedhjet e radhës unë nuk votoj persona të cilët nuk përballen me pacientin, se krejt ndryshe menon personi që përballet me pacientin dhe krejt ndryshe menon personi që rrin të nditën zyra. Unë jam pjesëmarrës në një numër të udhëzimeve administrative dhe statuteve vite me radhë. Ajo që është e rëndësishme, prapë e them, në përpilimin ose në grupet punuese të iniciativave të reja cilat e rregullojnë një çështje në kryeqytet ose në cilin do qytet, në tavolinë, në grupin punues duhet të ketë pjesëmarrës të gjitha niveleve. Jam dëshmitar i shumë vendimeve që janë marrë në të kalumen ku nuk ka pas përfaqësues kujdesit parsor, e që kanë qenë jo reale, sepse atë që e theti, nëse nuk jetë pjesë e grupit punues, personi i cili është në implementim, vendimet prej zyreve janë të dëmshme, për shkak se implementimi do të jetë i vështirë. Në grupet punuese duhet jenë të gjitha aktorët, tu përfshi edhe pronarët, edhe farmacistët, edhe infermierët farmaceutik, edhe teknikët e farmacisë. Domethënë secili pjesëmarrës i cili ka me implementu duhet jetë pjesëmarrës në këto vendime, ose në përpilimin e udhëzimit administrativ se si duhet jetë në të ardhmen. E thash, kryeqyteti është specifik dhe nuk mundet me vepru si çdo qytet tjetër. Ke qenë për një kohë shumë gjatë në menaxhim të shëndetësisë në Prishtinë. Cila ka qenë periudha më e vështirë për juve me punu? Unë kam 26 vite përvojë pune, që nga 21 qershori 99 kur kam filluar si infermier gjatë studimeve. Në vitin 2007 kam diplomu, dhe prej atëherë kam punuar si mjek në pozicione të ndryshme ose në forma të ndryshme, si mjek, si përgjegjës i ndrimi, drejtor në urgjencë, drejtor në DSH në komunë, drejtori i KMF-s, në sektorin privat gjithashtu. Ka pas periudha të ndryshme, nuk ka qenë lehtë me ardhur deri këtu, shkolla ka qenë e lartë, jo e lehtë,
Mirë po periudha më e vështirë ka qenë pandemia, që e thojnë fjalën popull, mos trof me harru, s'kisha pas qef me harru, sepse ka qenë periudhë e vështirë, kam pas barën në përgjithësi të kryeqytetit, kam qenë drejtori i kolegjiumit të shëndetësisë në nivel vendi në asociacionin e komunave, ku shumë gjëra janë kërkuar nga unë, atëherë me kryetarin Ahmeti, gjatë pandemisë ka qenë periudha më e vështirë, rastet e para, izolimi, kur e gjithë bota nuk kish njohuri se me çka kishim të bëjmë. Mirë po edhe është në të njëjtën kohë periudha që ndina krenar mas shumë të për atë periudhë, sepse jam mundu me dhënë kontributin, kanë qenë më shumë se 18 orë punë gjatë çdo dite, nuk ka pas kufizim, kur gjithçka ka pushu, unë kam qenë lëvizje bashkë me ekipet e mia, sepse është dashur me u kujdes për qytetarët edhe ato ekipet e izolume, është dashur që të organizojmë grupe që edhe mbeturina t'i hekim, mos flasim për gjëra tjera, t'ju sigurojmë edhe gjërat elementare. Fatmirësisht këto periudha nuk kanë qenë shumë të gjata, pastaj fillum duke u liruar, mirë po ka qenë një periudhë ku është dashur një angazhim dhe ka qenë sakrifica më e madhe se periudha më e vështirë e punës time profesionale dhe menaxheriale. A ka Prishtina mjaftueshëm ndihma të shpejta automjete? Po, për momentin po, tu qenë se unë që nga viti 2018 kur kam qenë drejtor i urgjencës, në atë periudhë kam kaluar drejtor në shëndetësi, qysh atëherë në vitin 2016 kemi vendos, sepse është punuar shumë vite para me në këtë drejtim, atëherë kemi bërë disa ndryshime, kemi vendos një rregull, kemi vendos një sistem, kemi shkurtu një kohë të arritjes në vendin e ngjarjes që ka qenë mbi 14 minuta, e kemi zvogluar në 6 minuta. Dhe kjo është bërë me një ekip fantastike që ka qenë atëherë, që më kanë ndihmu, fala auditeve dhe hulumtimeve që kemi realizu, sepse po ndodh kjo vanesë, kemi shpërnda ekipet ose autoambulancat në pikat të ndryshme të qytetit, të përfshi pjesën veriore në Xhemalibesh, qendrën, të qendra kryesore mikësisë familjare, atko lagjën e muagjerve, tash bregun e diellit, vetërnikun, domethënë distribuimi i autoambulancave të cilat kanë mundsu. A do të ketë nevojë më shumë? Sigurisht se po, mirë po deri tani besoj në bazë statistikave këto 5 ekipe që janë të shpërndame ambulojnë në mënyrën më të mirë rastet emergjente që janë në kryeqytet. Ju e dini që kryeqyteti ka një territor të gjerë deri në kufi me Serbinë, në pjesën veriore të kryeqytetit, janë rrugë të larta, mirë po fatmirësisht numri i rasteve është i vogël në ato pjesë. Dhe sigurisht se të kemi edhe një ekip shtesë nuk do të ishte keq. Ekziston një taksë e Prishtinës, e cila i dorëzohet vetëm banatorëve dhe që shkruan aty taksë për banatore. Pse ekziston kjo taksë? E di që është diskutuar, nuk është në kompetencën tem as në ato njohuritë e mia, sepse nuk jam marrë asnjëherë si menaxher me këtë pjesë. E kam dëgjuar prej banatorëve që është taksë shtesë dhe taksë e mundimshme dhe pse është vetëm për banatore. Mirë po mund t'ju premtoj që do t'a vënë në diskutim në të ardhmen dhe të shohim se pse vetëm banatorët e kanë, ose a mund t'a kenë gjithë apo mos t'a kenë edhe banatorët. Ku është një Prishtina në 4 vite të ardhshme sa i përket shëndetësisë? E thash që në kryeqytet dhe në kujdesin parësor është punuar këto 26 vite shumë. Domethënë as ka filluar me mua, as përfundon me mua. Mirë po secila ekip menaxherale që ka qenë dhe çdo infermier, mjek, çdo higjienist të sigurim kanë dhënë kontributin e tyre në kuadër të viteve dhe të fazave që nga fillimi, që nga pas lufta. Është vendos një sistem, është vendos një standard. Tani kemi një standard që thjesht bazohen edhe qytetet e tjera apo edhe shtetet përreth në standardin që është vendosur në kryeqytet. Kemi komitet cilësisë, kemi monitorim të cilësisë në secilin qendër, kemi standarde, kemi numër standardeve që një qendër duhet me i plotësu. Ne në të ardhmen do të rrisim cilësinë e punës, do të rrisim përmirësimin e komunikimit me qytetarin, do të rrisim preventiven, do të rrisim edukimin shëndetësor. Nuk do t'i lëmonash as renovimet, as rregullimin e infrastrukturës, as pajisjet e reja, sepse ne veç kemi filluar në forcimin e specialistit mjekësisë familjare, ku 2 vitet e fundit janë rreth 16 specialistë mjekësisë familjare që janë certifikuar për EHT abdomenit dhe gjendrës tiroide, dhe do të vazhdojmë me subspecializime të specialistëve mjekësisë familjare apo specializime të ngushta të veçanta, ku në secilin qendër do të ketë specialistë mjekësisë familjare që do të mirën me lëmi të caktuara, që të mbulojmë sa më shumë gamën e mjekësisë në mënyrë që të jetë numri sa më i vogël i qytetarëve që do të referojmë tani për tani në kujdesin tretësor e në 4 vitet e ardhshme në kujdesin dytësor në spitalin e kryeqytetit. Faleminderit shumë që do të kohën nga asa, ishte kënaqësi e jashtëzakonshme. Faleminderit. Faleminderit shumë që na ndoqët edhe në këtë episod të radhës të Glowcast. Episodin e plot mund ta ndiqni çdo të njëjtë në kanalin Glowcast KS në YouTube. Deri në episodin e radhës, shëndet për ju dhe familjet tuaja.